Shqiptarët, kapitulli 17. Në krainën malore të Efraimit ishte një njeri që quhej Mika. Ai tha nënës së tij, 1100 siklat për argjendi që të kanë marrë dhe për të cilat ke thënë një mallkim që dëgjova me veshët e mi, ja, i kam unë. Ato para e kisha marrë unë. Nëna e tij tha, i mbir qofti bekuar nga Zoti. Kështu ai ja ktheu nënës së tij të 1100 siklat për argjendi dhe ma tha, unë ja shenjtëroj plotësisht nga dora ime këtë argjend Zotit për birin tim, për ta bërë një shëmbëlltyr të gdhendur dhe një figurë me derdhje, prandaj po ta kthej tani. Pas kthimit të argjendit nënës së tij, Emma mori 200 sikla argjendi dhe ja dha shkrirësit, i cili bërë një shëmbëlltyr të gdhendur dhe një figurë me derdhje mentali. Dhe këto vendosën në shtëpinë e Mikahut. Kështu ky njeri, Mikahu, pati një shtëpi perëndish. Bërë një efod dhe një shtëpi idhush dhe shëntëroj një nga bitë e ti që i shërbente si prift. Në ato ko nuk ishte mbret në Izrael, se cili bënte atë që i duke e drejt në sytë e ti. Ishte një rin nga Betlehemi Judës, nga familja Judës, i cili ishte levit dhe banonte në atë vend si huaj. Ky njeri unis nga qyteti Betlehemit të Judës për të vendosur aty ku mund të gjente një vend. Duke ecur arriti në krainën malore të Efraimit, në shtëpinë e Mikahut. Mikahu e pyeti, nga po vjen? A ju përgjigj, jam një levit nga Betlehemi i Judës dhe jam duke kërkuar një vend ku të mund të vendosem. Mikahu i tha, rri me mua dhe bëhu ati dhe prifti im. Do të të jap 10 sikla argjendit çdo vit, rroba dhe ushqim. Atëherë leviti hyri. Kështu leviti pranoj të rrinte me atë njeri që e trajtoj të riun si kur të ishte një nga bitë e ti. Mikahu e shëntëroj levitin. I riu i shërbejo si prift dhe o vendos në shtëpinë e Mikahut. Pastaj Mikahu i tha, tani e di që Zoti do të më bëjë të mira sepse kam një levit që më shërben si prift.